Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Nga ana e Bashkisë së Durrësit, emrat u janë vënë të bukur duke na kujtuar deri edhe shëtitore dhe lumenjtë të mëdhenj në botë. Por realiteti këtyre rrugëve të Durrësit me emër të bukur është i trishtuar në kufitet të pabesueshmes. Materiali në vim na një me rrugën Volga në zonën e Ishkënetës, nga emri dikujt do t'i kujtohet shëtitoria bregdetare, por pamjet janë zhgënjyese. Edhe nëse ndonjë tjetri do t'i kujtohet lumi më i madh i Evropës, ai përsëri do të zhgënjehet pasi në anë të rrugës gjendet një kanal plot plera. Quhet Volga, rruga e mundimshme në Ishkënetën e Durrësit. Mban të njëjtin emër me cilin dikur quhej shëtitori aktual e Taulantia në kohën e misis me sovjetikët. Gjithashtu mban të njëjtin emër me lumin më të madh të kontinentit ton që ndan Evropën me Azin, me dallimin e vetëm se këtu kjo rrugë ndan Durrësin urban me ata që jetojnë si qytetar të dorës së dytë për fat të keq. Të harruar prej vitesh nga shteti dhe bashkia, ata paguajnë taksat pavarësisht faktit se në rrugën Volga nga ana e bashkisë nuk është hedhur asnjë metër katror asfalt, nuk është vënë asnjë ndriçues e nuk është mbjell qoftë edhe një pemë vetme. Përballë këtij realiteti, banorët tregojnë indinjatën e tyre. Si dha cilësorit gjendjen e kësaj rrugët kënetën? Po të shia aktualisht realiteti shikohet me sy me fjalë, me sy të pasër. Këtu është një lemëri e papar me fjalë. Edhe duke marrë parasysh, jo vetëm në pushteti, po dhe organet vendore nuk venë në dorë në njërë absolute. Nuk e ditë që të Gjithë një në këtë gjendje ka qenë kjo rrugë? Po, që vizit 2000 që majmë edhe që ka marrë këtu. Në këtë zonë ka qenë. Gjendja e kësaj rrugë është tepër e mirëshme, nuk ka asnjë gjë. Rrugën me atonë e kanë rregulluar gjithë dje afër shkollës, kurse këtë e kanë lënë. Kanalin e kanë pastruar, pislikun e kanë lënë këtë për rrugë këtë dhe na mbyti era pislikun mat. Këtu nuk vjen askush. Për tar për të marrë votat vin gjithë, kurse për punë rrugësh e për gjonash nuk vjen askush. Vetëm për votat vin. Kur punë e votash vin me vep, sa më marr. U japin këtë 5000, 20000 rreth me marr votat, atë rrugën nuk vjen askush me e pa me sy. Çfarë do të bëjë bashkia? Bashkia do të bëjë rrugët, kanalizimet, kanë me të kanalizime, rruga ujti, ka shku kanë fut tubat e ujtit, i kanë fut këtë për kanalizimet, për, i kanë fut këtë për pisliqet, për gjëra, dhe ujti na vjen këtë i pisët. E, kanalizimet na me të jera, pisliku madhë. Gjë tjetër, mos di që mi i thonë këtë në shteti, si nuk e vetë dorë farë shtetin këtë punë. Është i theksuar dallimi i zonave informale të Durrësit me ato të pjesëve të tjera të qytetit. Pavarësisht faktit se kanë kaluar 25 vjet nga nisja e lëvizjeve demografike, përsëri këta banorë mbeten të paintegruar në jetën e Durrësit urban. Kabinat telefonike prej vitesh tashmë janë kthyer në element të panevojshëm për njerëzit. Koha i ka nxjerrë ato jashtë përdorimit, por ato ende qëndrojnë anës rrugëve nëpër trotuare. Për faktin se ato janë harruar, kabinat telefonike në gjendjen që janë sot janë kthyer në një pamje as pak të këndshme. Duket se ka ardhur koha për heqjen e tyre, por askush nuk kujtohet për këtë gjë. Le të ndjekim vëzhgimin tonë. Të vendosura vite më parë në trotuaret kryesore të qytetit për të ardhur në ndihmë qytetarëve për komunikimin telefonik kombëtar dhe ndërkombëtar mes tyre, tashmë duket se me zhvillimin e vrrullshëm të teknologjisë dhe numrit në rritje të operatorëve celular, këto kabina telefonike nuk po e kryejnë më funksionin e tyre të mërparshëm, duke rënë prej dëmtimit dhe shkatërimit. Është një vëzhgim i Adrianet i realizuar në disa prej këtyre kabinave telefonike, ku siç dhe shihet nga pamjet në ekran, ato jo vetëm nuk po frekuentohen më nga qytetarët për komunikim, por ashtu të shkatëruara dhe të dëmtuara rënd paraqesin një tablo as pak normale dhe të shëmtuar. Për qytetarët pak rëndësi ka se kush e ka detyrimin për t'i zëvendësuar me të reja apo për t'i hequr fare këto gabina, kompania telefonike që i ka vendosur ato apo pushteti vendor. E rëndësishme është gjetja një gjuhe të përbashkët për zgjidhjen e kësaj situate që cënon imazhin e këtij qyteti. Afrimi i skadimit të afatit për faljen 80% të kamat vonesave ka shtuar radhët në zyrat e kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike. Ndërkohë, ndërmarja ka bërë të ditur se deri më 28 shkurt, kur skadon edhe afati, sportelet do t'jen të hapura deri në orën 22. Na ndajmë pak orë nga skadimi i afatit për faljen në masën 80% të kamat vonesave të energjisë elektrike. Për dyndjet e njerëzve në zyrat e kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike nuk kanë të sosur. Këto pamje i takojnë zyrës qendrore të Durrësit. Është pas dite dhe shumë njerëz shprehen se po qëndrojnë në rrallë që nga mëngjesi. Të tjerë thonë se në rrallë kanë qenë të detyruar të qëndrojnë me ditë të tëra.
Shumë prej tyre duan të paguajnë për para datës 28 shkurt, datën të cilën përfundon amnistia e faljes së 80% të kamat vonesave. Njerëzit në radhë shprehen se përballë këtij fluksi të madh, të cilin sportelet nuk e përballojnë dot, do të kishte qenë arsyeshme shtyrja e këtij afati si një mënyrë efikase për të shmangur dyndjet e njerëzve. Por jo të gjithë janë në radhë për të përfituar nga falja e kamat vonesave, pasi problemet e njerëzve janë të panumërta. Sa kohë keni që prisni në radhë? Kemi që në mëngjes, zotëri. Na kanë mërzit më me këta rallat këtu neve. Për ditë po vim rallat, shifshin numri 178, 200, presin këtu. Që në bëjmë ne më përpane? Edhe mirë dhe shtetit lekun. Nuk ka problem, nuk ka zgjidhje më kështë tëtë. Ska si loj zgjidhje. A i të ashtu, kam atë bëne, do me bëgë të ashtu dhe këtë mujë. Edhe një marshin, të bëjmë pagu njërësit leket. Të shtyhet kamat vonesat. Po, të shtyhet. Kamat vonesat gjithmonë do t'jetë me gjatë. Me gjatë, jo. Se të shi dy veta, për dy minuta, kalojnë do të nuk kalojnë do. Nuk kalojnë do të tune. Sa me gjatë, koha me mirësh për popullin. Edhe me lirësh për klientin, për gjitha gjera, për gjitha gjera të betë me mirë. Për sfarë praktike që ndronin rrallë? Po, unë ka bëjnë dënësim, shive datë se shef ma mirë ti. Ma vjetë së hati edhe ka bëtë dënësimin për kur i edhe kur vjefuni asë një rrugë zgjidhje, se 6-7 mujtë. Ma vjetë me 18 shkurt e kom kostatu unë, dhe 2014, dhe akome nuk vi gjdo mujtë këtu, pa qitëm, edhe asë një rrugë zgjidhje. Kam bëtë nënë kesën, isha me kam më të vanetë, i pagujtë ato, prapë rrugë zgjidhje s'ka. Unë, masë ja vjetë sahati si shte kërkun, jenë faturu me numër sahati. Sahati, masë i venë, masë di mush, jenë faturu ka 1500 e sa, këm pas pagu që 2011 ka qënë mbyllë si lokal, dhe këm pas pagu gjithë mund ka 3400 lek. Mrapa, masë ja vjetë sahati, masë di mush, jenë faturu unë me 1560, edhe me numër sahati, sahati i vjetëm. Sa ko keni që prisin rralë? Që ditit, kam atë dje dhe sot. Shkam lënë vend pa shku, një e kam shku atë jetën ditën, të qendrë atë tjetër, atë jem thënë me atë këtu. Ta Shqipëri këtu do të shku prapë këtë të tëtë. Edhe kemi me të usilë vërdalë. Kemi me të usilë vërdalë me pagu paret, me hinë rralë me pagu paret. Ma kanë mundi gjopë që është 2011, asë kanë në përgjigje fare, ka atë gjopë atë shi, përgjigje s'ka që të rivjet. Unë di isha he gjopë atë shi këtë gjopën. Ke bërën pejtë halit da. Erda sot kam qenë mjesë, kam qenë punë, qenë mjesë, këtë kam marrë këta kultivi radha këse. Nuk është e pa mundru këtu. A me ndoni se numëri sporteleve është i pa mjaftuash? është i pa mjaftuash. është fatkesi e madhe që kjo kom të vuaj ka i shumë. është shumë fatkesi e madhe. Nga ana tjetër, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka vendosur që në këto ditë të fundit të muajit, deri më 28 shkurt, kur skadon edhe afati, sportelet e kujdesit për klientin të jenë të hapura deri në orën 22:00. Mjekët pranë spitalit të rajonal të Durrësit nuk kanë mundur sot të zgjedhin antarët e këshillit rajonal të Urdhrit të Mjekut. Gjatë mbledhjes ka pasur debate dhe mosmarrveshje për emrat e propozuar dhe për formën e propozimit të tyre. Në fund mbledhja është shtyrë për një datë të pacaktuar, pa pasur mundësinë e vendimarrjes. Mbledhja sot me zhvillua në ambientet e spitalit të Durrësit me rendite analizën 5 vjeçare të këshillit rajonal të Urdhrit të Mjekut dhe zgjedhjen e antarëve të rinj të këtij këshilli u karakterizua nga tone të lartë diskutimi dhe debate mes mjekëve pjesëmarrës, përfaqësuesve të Urdhrit të Mjekut dhe drejtuesve të spitalit. Në thelb të debateve ishin mosmarrveshjet mbi emrat e rinj të propozuar për këshillin rajonal të Urdhrit të Mjekut dhe pamundësinë për ta përmbyllur sot këtë proces, ku palët kishin qendrime të ndryshme për zgjedhjen e antarëve të rinj të këtij urdhri për rajonin e Durrësit. Unë mendoj që mbledhja të zhvillohet në një moment të dytë, me regulore është që duhet marrim pjesë 7% të mjekve, pra i bje një numër duke pasu parasysh që i thonë 9 mjek në total, atëre do bëni zgjedhjet në secilin shërbim dhe do zgjedhni të lutem. Po dalë me... Jo, po dalë si pjesë... Një minut, doktoresh, një minut.
me autoritetin. Dëgjo. Me autoritetin që më jep funksionin sekretari përgjithshëm i urit të mjekve, e anulloj këtë mbledhje dhe urdhëroj të bëhet mbledhje dytë mbas disa ditësh. Realisht kjo është një mbledhje me fjalë organizuar në fshehtas, pasi lajmërim. Dinë në oborrin spitalin, ambient spitalit nuk ka asnjë lajmërim. Kjo bëhet mbledhje një herë në 50 mbas statutit të urit të mjekut. Dhe nuk ka lajmërim spitali, as në media, as me pankartë, as në televizor, as me e-mail. Ne kemi marrë vesh se këto e kanë hallu 2-3 herë këtë datë, dhe kjo datë e bërë fshehtas, që të vinë dhe 20-30 veta të zgjidhen ato që kanë qenë. Ne kemi bërë vetë, ekipi mjekëve, kemi dalë për ditë protesta, nuk lejojmë që të na përfaqësojnë ata njerëz që dalin në protestë, që kanë bërë një mbledhje për 5 vjet. Sot që mbledhje edhe me dhënë llogari gjoja, edhe me bosë zgjedhje. Kur e pan ekipi që ne kemi ardhur, gjithë mjekë kemi marrë vesh, nuk do lejmë këtë të bëhet zgjedhje fiktive, atëherë e pan që ishin dështuar dhe anulluar mbledhjen, dhe prapë gjen një datë tjetër prapë të rrënjshme që ne mos ta marrim vetë vi prapë ata 30 veta. I doli bluf. Mbledhja ilegale dhe u detyruan të anullojnë dhe prapë bëjnë një datë tjetër ilegale kur të hapin turp, s'u sa kur do mbledhin. Gjohet i tha kur do mbledhin prapë. Nuk dha datë. Atëherë prapë të bëjmë mendoj një datë tjetër që vin prapë 20-30 veta të vin të zgjidhin ato që mendojnë. Pas debateve të shumta u vendos që mbledhja të shtyhej pa afat apo një datë të caktuar. Në bazë të ligjit mbi urdhin e mjekëve, anëtarët zgjidhen për një mandat 5 vjeçar me të drejtë rizgjedhje. Ndërkohë misioni i urdhit të mjekut është ruajtja e standardeve të larta në formimin dhe ushtrimin e profesionit në fushën e mjekësisë dhe mbrojtjen e pacientëve dhe publikut nga kequshtrimi i profesionit të mjekut. Organet kryesore të urdhit të mjekut janë Asambletë, Këshillat, Presidentet dhe Komisioni Gjykimi Disiplinor Profesional, me Asamblen Kombëtare si organin më të lartë drejtues i përbërë nga të gjithë anëtarët e këshillave rajonal. Kantautori napoletan Mario Malione do të jetë sot në Durrës për një koncert të tij në recital. Pjesë e koncertit do të jetë edhe orkestra e shkollës artistike Jan Kukuzeli. Pak muaj më parë kantautori Mario Malione u nderua me titullin Fisnikria e qytetit dhe tani ai kthehet që të falenderoj Durrësin me kitarën dhe zërin e tij të mrekullueshëm. Kantautori i mirënjohur napoletan Mario Malione rikthehet në Durrës me një koncert recital në teatrin Aleksandër Mojsiu, këtë herë në një bashkëpunim me orkestrën e arqeve të liceut artistik Jan Kukuzeli, këngëtares Luljeta Strefi, interpretuese e këngëve tradicionale shqiptare dhe atyre napoletane në ndritimin artistik dhe regjisë së Giuseppe Palombos. Allora, intanto sono contento di ritornare a Durazzo. Jam shumë i kënaqur thotë që jam kthyer për herë të dytë në Durrës. Allora, mi fa piacere ricominciare questo rapporto molto bello con l'Albania e principalmente con la città di Durazzo, che vedo che è la seconda volta. Më jep kënaqësi thotë që bëjmë këtë kolaboracione. Si. Bashkëpunim. Mes Shqipërisë edhe mbi të gjitha dhe me shkollën. Jemi shumë të kënaqur që po bëjmë një bashkëpunim me një këngëtar të nivelit dhe të rangut siç është Mario Malione, që është edhe si thua prezantuesi i këngës napoletane në botë. Unë vlerësoj shumë pjesën, ndihmën që po japim ne si orkestër, gjithashtu me këtë rast ne po promovojmë dhe artistët e rinj të shkollës sonë, të cilët ato gjejnë dhe një motivacion më shumë për të ecur përpara drejt rrugës së artit. Atmosfera dhet shumë e bukur me këngët napoletane. Duhet të them edhe që është një veçori tjetër e këtij koncerti, që dy prej këngëve janë kompozime të zotit Giuseppe Palumbo, të cilat janë vërtet shumë interesante dhe do të kemi gjithnjësinë të shijojmë. Con Mario Maglione che abbiamo un'amicizia. Kemi një miqësi të vjetër me kantautorin Malione dhe kam besim të plot të profesionalizmi i ti. Kam djekur shumë aktivitete në Durrës dhe pata fatin të ndjek një koncert të shkollës artistike Jan Kukuzeli dhe më lindi ideja e këti bashkëpunimi. Si motiv kemi të vlerësojmë dhe të ndërthurim dy kulturat tona, atë shqiptare me atë napolitane. Në repertorin e kantautorit napolitan do t'jen 6 këngë klasike napolitane, si Torna Soriento, O Solo Mi e tjerë, si dhe 4 këngë të interpretuara nga këngëtarja Luljeta Strefi.
ndërkohë në koncert performon dhe trupa e kërcimit Arjan Plaku Balet. Partia Demokratike ka kërkuar sot dërheqjen e ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Kërkesa ka ardhur përmes sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike Arben Ristani, i cili në një dalje para medjave deklaroi se Shqipëria është sot më e pasigurt se asnjëherë më parë. Bilanci të rënduar të krimeve, grabitjeve dhe tritolit, ministri shtoi edhe një seri gënjeshtrash skandaloze, ka thënë Ristani. Ministri i brendshëm u shfaq mbrëm para publikut, ndërkohë që Shqipëria është sot më e pasigurt se asnjëherë më parë. Bilanci të rënduar të krimeve, grabitjeve e tritolit, ministri i shtroi edhe një seri gënjeshtrash skandaloze. Gënjeu kur tha se Shqipëria është më e sigurt, kur siguri kanë vetëm kriminalët dhe kur grabitjet, vjedhjet, rrëmbimet po bëjnë kërdin. Gënjeu kur tha se nuk ka lidhje me Emiliano Shullazin. Fsheu të vërtetën për aksionin e fabrikës kokainës dhe lidhjet e tyre me qeveritarët, duke mashtruar për aksionet e përbashkëta me partnerët ndërkombëtar. Është e qartë si drita e diellit në progres raportin e Bashkimit Evropian dhe atë të Departamentit Shtetit se këto aksione janë sot më të pakta se më parë. Nuk ju përgjigj pyetjes për të inkriminuarit që janë emëruar në policinë e shtetit dhe për numërusit e votave të Partisë Socialiste që drejtojnë sot policinë. Gënjeu publikisht kur tha se ai pas ka antarësuar Shqipërinë me drejtat plota në Europol. Gënjeshtër me bisht, thot populli. Antar me drejtat plota në Europol janë vetëm vendet antare të Bashkimit Evropian. Mes fantazisë dhe mashtrimit për gjatë 3 orëve intervist, kjo ishte e pavërteta më lapidare e Tahirit, antarësimi Shqipërisë në Europol për ati vetë. Tahiri përsëriti shpesh një shpreje, se ai mban përgjegjësi për atë që thot, por mashtroi publikisht me deklaratat rreme. Kjo shkallë mashtrimi tregon se për Tahirin dhe qeverinë kjo është kthyer në normë, dhe ata janë tashmë tërësisht të pabesueshëm. Nëse i ka mbetur pak dignitet, le ta nis duke mbajtur përgjegjësi për gënjeshtrën e Europolit. Të mbash përgjegjësi do të thotë të japësh dorëheqjen. Partia Demokratike i kërkon ministrit ta mbajë dhe ta ushtrojë këtë përgjegjësi. Kjo është mjaftueshme, besojmë, për Edi Ramën që ta largojë ministrin nga detyra kur ai gënjen publikisht dhe nuk mban përgjegjësi për ato që thot. Shërbimi pyjor në qarkun e Elbasanit ka mbyllur procedurat dhe ka firmosur kontratat me subjektet private për shfrytëzimin e sipërfaqeve pyjore. Megjithatë, për shkak edhe të dëborës së rënë dhe bllokimit të rrugëve malore, në disa prej parcelave ende nuk ka filluar puna. Ndërkohë, specialistët e shërbimit pyjor, për shkak të mungesës së kushteve më minimale në punë, ankohen se nuk kanë mundësi për të kontrolluar të gjithë territorin e ekonomive pyjore. Shërbimi menaxhimit të pyjeve në drejtorinë e shërbimit pyjor në rrethin e Elbasanit i ka mbyllur të gjitha kontratat e shfrytëzimit të pyjeve me 4 subjekte private. Gjithsej janë 16 parcela në shfrytëzim, të cilat edhe sot e kësaj dite, edhe pse janë me kontrata të mbyllura, nuk po punojnë për arsye të bllokimit të rrugëve nga dëbora. Kontratat bëjnë fjalë për shfrytëzimin e parcelave pyjore në zonat e Shmilit dhe Shpatit. Sipas Jakov Bodurit, specialisti i menaxhimit të pyjeve në seksionin e Elbasanit, 4 subjektet që kanë lidhur kontratë me drejtorinë e shërbimit pyjor i kanë qëndruar korrekt kontratës, por sipas tij në 4-5 raste janë dalur edhe persona që kanë transportuar kontraband lëndrësore, të cilët janë denoncuar më pas në Inspektoriatin e Mbrojtjes së Mjedisit. Gjatë vitit 2014 ka mbyllur rreth 16 kontrata me 4 subjekte që kryejnë aktivitet në sektorin e pyjeve për shfrytëzimin e aktivitetit në pyje. Dhe në momentin që ne po flasim aktualisht, të gjitha subjekte thoshte kanë kryer këto aktivitet dhe ne kemi bërë kualidimin të parcelave. Dhe aktualisht vetëm një subjekt
që kryen aktivitet në ekonominë pijore Fushkuqe Zavalin, në një parcel i cili për arsye të kushteve të modit nuk ka mundësi që të kryej aktivitet në këtë periudhë. Gjatë punës të tyre, specialistët e menaxhimit po hasin problemet të transportit, pasi nuk kanë një automjet për të lëvizur e kontrolluar të gjitha zonat që menaxhojnë. Kushtet tona janë çik të vështira, sidomos në fushën e lëvizjes për të shkuar deri në parcelat e shfrytëzimit që nga qendra e Elbasanit mund të jetë rreth 30-40 kilometra. Ne aktualisht nuk kemi asnjë mjet për të shkuar për të evidentuar të gjithë problematikat, për kontrolluar subjektet, kështu që lëvizim me mjetet e rastit, me mjetet e subjekteve për të shkuar, çdo të përbërt detyrën për bërë punën tonë. Sektori i menaxhimit të pyjeve në qarkun e Elbasanit mbulon një zonë prej gati 100 kilometër dhe me organikën që disponojnë nuk mund të mbulojnë dot sektorët që menaxhojnë. Zonat rurale të Macit nuk të ofrojnë shumë mundësi për të jetuar, aq më tepër kur kësaj i shtohet edhe mungesa e vëmendjes nga strukturat e shtetit. Një familje e tillë e cila përfiton vetëm 3.100 lekë ndihmë ekonomike në muaj, është përpjekur të gjejë rrugë të tjera për të jetuar me blegtori, edhe pse në një zonë ku mungojnë krejtësisht burimet ujore. Edhe pse ndodhet në një kodër të thatë, familja Alushi në fshatin Klos Katun të bashkisë Klos e ka gjetur mundësinë për të jetuar. E gjithë familja merret me blegtori e bujqësi, për shkak të terrenit në të cilin ndodhet kjo familje mungon ujë vaditës, por këtu hyn shpreha popullore, kush punon jeton edhe në majtë gurit. Vet Avni Alushi, për të siguruar ujin vaditës, ka krijuar një metodë të veçantë për të grumbulluar ujin. Ai ka hapur një rezervuar pranë shtëpisë së tij dhe për ta mbushur atë, ka shfrytzuar të gjithë ujin që grumbullohet në rrugën nacionale Bulqis-Klos, duke i kthyer kullimet në një puset që më pas me kanal e dërgon në rezervuar. Vetëm në këtë mënyrë mund të mbushej rezervuari, pasi i ndodhur në kodër ai nuk mbushej as nga rreshjet e shirave. Vet Avni Alushi shprehet se vendi ku ai banon nuk ka patur asnjëherë ujë vaditës apo ujë të pishëm. Si mos pa keqër diku, kush të vjen këtu? Po këtë rezervuarin vetë ke bën me forcën tuaj? Po vetën ç'të bëj? S'kemi ujë, s'kemi as ujë të pishëm as ujë. Mos e bëj gjatë zgjuar këtu pa një. Në pak pjesë kanë ku të pishë. Jo. Se sa pjesëtarë në familje? Mi vetë është aty. Vetë shtati? Jo. Punon ai njëni? Po këtu kesh poja, po të hanë po. Po bënin. Po asnjë lloj të ardhurë? Jo. Çfarë do të kuadrojmë dorë? Po, si e toni ju? Ku mba të ljëpë, një dhe të ljëpën, dëllë malë me da. Kur të shesë veshin, të hajnë mejlën, mburi mejlën, të hajnë bukë. 7 pjestaret e familjes Alushi jetojnë vetëm me bujqësi pasi nuk kanë as që të punësuar. Të vetëm të ardhura që marrin nga shteti janë 3.100 lekë të reja ndihme ekonomike. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Dita e caktuar në bashkinë e Barit, ku kryebashkiaku pret dhe dëgjon problemet e njerëzve, është kthyer në një ditë ankesash dhe problemesh. Në fakt, kohët e fundit, për shkak edhe të rritjes së pasojave të krizës ekonomike, problemet me të cilat përballen banorët janë shtuar, ashtu siç janë shtuar edhe radhët pranë zyrës së kryebashkiaku të Barit. Ndryshojnë kohët, ndryshojnë edhe problemet, dhe kjo është shumë e vërtet dhe lehtësisht e dallueshme sa po i drejtohesh hyrjes së bashkisë së Barit në ditën e caktuar, ku kryebashkiaku Antonio Di Caro ka orarin e pritjes. Në këtë ditë, kryetari i bashkisë merr më shumë rolin e psikologut, sepse kaq mund të bëj. Vite më parë, numri i qytetarëve që kërkonin takim me kryetarin e bashkisë ishte shumë i vogël, ajsa nuk ishte nevojshme për të patur një ditë të caktuar për pritjen e njerëzve. Por tani realiteti është krejt tjetër. Papunësia është rritur dhe njerëzit kërkojnë punë. Buxhetet familjare janë zvogëluar dhe njerëzit duan strehim alternativ në banesat sociale. Asistenca që disa familje marrin nuk mjafton dhe kërkojnë ndihmë ekonomike shtesë. Përtej faktit se kreu i bashkisë së Barit nuk është autoriteti i duhur për zgjidhjen e një pjese të problemeve, edhe për ato probleme që janë pjesë e punës së përditshme të administratës vendore, shpesh mundësitë janë shumë të kufizuara. Megjithatë, kryebashkiaku Di Caro ka vendosur që njerëzit i takojë, me qëllim që bashkia e Barit t'u ofrojë atyre një ndihmë, sado e vogël qoftë, për të përballuar këto kohë të vështira.
Pas së ditës së sotme, Europa mund të marë frymë disi më lirisht. Ukraina ka rifiluar shlyerjen e detyrimeve ndaj Rusisë dhe kjo e fundit deklaroi se nuk do të ndërpresë furnizimet me gaz natyror. Një ditë më parë Rusia kërcënoi Europën se do të kufizonte sasinë e gazit natyror drejt pjesës perëndimore të kontinentit nëse Ukraina nuk shlyente borxhet e akumuluara. Ukraina ka rifiluar pagesat e borxhit të saj ndaj Gazpromit pas paralajmërimit për ndërprerjen e furnizimit me gaz nga Rusia. Nëse Ukraina nuk paguante borxhet e saj ndaj Gazpromit, Europa mund të përballet me një krizë gazi deri në fund të kësaj jave. Kjo gjë do të sillte një kërcënim për tranzitin e gazit në të gjithë Europën. Lidhur me këtë situatë, presidenti rus Vladimir Putin është shprehur se kjo gjë nuk varet vetëm nga Rusia, por edhe nga disiplina financiare e partnerëve Ukrainas. Ai ka vijuar më tej me kritikë ka drejt partnerve ndaj autoriteteve në Kiev për ndërprerjen e gazit ndaj popullsisë në pjesën lindore të Ukrainës, duke e quajtur këtë veprim një genocid. Ndërkaq nga ana tjetër, kreu i kompanisë ruse Gazprom, Alexei Miller, deklaroi se kishte vënë në djeni naftogazin Ukrainas, se kishte edhe 3 ditë kohë për të bërë pagesën e gazit. Sipas marrëveshjes së krijuar, Ukrainës i kërkohet që të paguajë paraprakisht për gazin, por Kievi ka njoftuar se nuk do të bënte asnjë pagesë pasi Moska nuk kishte arritur të furnizonte me gaz gjatë ditës së hënë dhe të martë, pavarësisht gazit të paguar në avans. Në një kohë që Bashkimi Evropian ka pranuar planin e masave shtrënguese duke i dhënë mundësinë Greqisë që të vazhdojë përfitimin e financimeve për ekonominë vetë në krizë, në Athinë kanë shpërthyer demonstratat pikërisht kundër masave të miratuara. Kryeministri grek Alexis Tsipras fitoi zgjedhjet duke premtuar heqjen e masave shtrënguese, ndërkohë që tashmë ai është duke bërë pikërisht të kundërtën. Demonstrata e pare e qeverisë së re Tsipras në Greqi është shoqëruar me një val dhune. Kryeqyteti grek Athinë është përfshirë nga trazira pas përplasjeve mes policisë dhe protestuesve në demonstratën e parë antiqeveritare që prej marrjes së pushtetit nga Partia e Majt Radikale Syriza. Me 10 aktivistë hodhën bomba me benzinë dhe gur ndaj policëve dhe u vënë flakën makinave pas marshimit. Trazirat erdhën para votës në Parlamentin Gjerman që pritet të aprovojë të premten vendimin për zgjatjen e ndihmës financiare për Greqinë. Përveç aprovimit nga Eurogrupi, marrëveshja duhet votohet edhe nga parlamentet e secilit vend pjesë e Bashkimit Evropian. Greqia ka shprehur mbështetjen për reformat greke, ndonse shpreh skeptike ndaj vota e Gjermanisë konsiderohet si tetë e rëndësishme. Marrëveshja e nënshkruar mes Greqisë dhe ministrave të financës së Eurogrupit ka krijuar përçarje brenda vetë partisë Syriza, ku mjaft eksponent mendojnë se qeveria po anashkon kalon premtimet e mbajtura gjatë fushatës elektorale. Nëse marrëveshja aprovohet, Greqia do të përfitojë zgjatjen e borxhit dhe për 4 muaj të ardhshëm në këmbim të reformave qeveritare të pranueshme dhe nga Bashkimi Evropian. Nga ana tjetër, kryeministri Alexis Tsipras e mbron si të nevojshme për Greqinë këtë marrëveshje, por disa pjesëtar të partisë Syriza mendojnë se kështu ai nuk po mban premtimet për rinegocimin e borxhit me ndërkombëtarët dhe dhënien fund të masave shtrënguese të daljes së vendit nga kriza thellë ekonomike. Rreth 450 protestues të Smajtës Radikale dolën në rrugët e Athinës për të shprehur zemërimin e tyre ndaj qeverisë aktuale, ndërsa pas marshimit rreth 50 prej tyre u përleshën me policinë në trazira të dhunshme duke shkaktuar dëme materiale. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0522 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.